Pas festave të fund vitit në qendrat shëndetësore ka një fluks të shtuar qytetarësh për kryerjen e testeve të shpejta. Qarkullimi i varianteve të COVID-19, por edhe prania e gripit stinori ka bërë qytetarët konfuz. Shenjat simptomatike janë të njëjtat, por fjalën e fundit e presin nga kryerja e testeve. Testi dje më planifiku, në mëngjes erdhëm dhe mbaruan testet, ato. Sot erdhëm prapë. Sot i bëm. Premten është bërë planifikimi. Ka qenë para 3 ditë, po e caktuan datën 11. Dje ma bëri doktoresha, sot do ta bëj. Mora një mjekim për 3 ditë. Nuk dha ndonjë efekt, mjekja e pa të arsyeshme që të bëja një test rapid. Temperaturë 37.2 viza dhe për merak erdhe e bërë. E kemi merakun, ja. Sola fëmin për të parë. E do ta bëj nesër testin se sot kishte radhë. Po kështu si apo edhe për merak duhet të vendosin që kam pas shkolle, gjëra kështu si shqetësimi. Fluksi në rritje pranojnë edhe mjekët e familjes. Kryerja e sa më tepër testeve thonë se i ndihmon edhe ata për trajtimin e duhur të pacientëve. Sipas kalimit festave të vitit të ri, domethënë ka qenë tepër i madh, është dyfishuar edhe kërkesat janë dyfishuar për bërjen e tamponëve, si të rapid testit, testeve të shpejta dhe të PCR-s. Pacientët janë shtuar me virozat, po edhe me simptoma të COVID-it, me kol, me temperaturë 38 apo edhe më tepër, dhimbje fyti, po ashtu predominon dhimbja e fytit, domethënë tek ta pacient. Neve kur kemi rreth 90-100 apo edhe më shumë teste në ditë, kur kemi rreth 30% apo edhe pak më tepër që dalin pozitiv. Vonesat e mundshme për kryerjen e testeve, mjekët ja lënë fluksit të lartë të kërkesave. Planifikohet bërja e testit tek mjeku i familjes, dhe planifikohet për ditën pasardhëse, nuk është se ka ndonjë vonesë, por kur kemi edhe urgjenca, domethënë të tipit që mund të ketë ditën e 4, 5 apo të 6 të shenjave, kemi raste patjetër që i kurim edhe brenda ditës. Por nuk kemi vonesa për teste, kemi domethënë mjaftueshëm teste, nuk e kemi pasur probleme për mungesën e tyre. Janë çdo 2 orare për kryerjen e testit. Pritje do ketë domethënë sepse janë ka goxha fluks. Edhe në këtë situatë aktuale, mjekët thonë se trajtimi i pacientëve po bëhet me vitamina dhe antiviral, ndërsa antibiotikët thuajse i kanë shmangur nga përdorimi.